Që gjoni, unë përsëri pakës do të flasë sa i përket përpjekjeve të lloj-lloj frymave të cilat mundohen me çdo kusht që muslimanëve tua deformojnë besimin e pastër të tyre. Pasi që jemi këto, do më thanë, të këto besimtarë të cilat i kanë besuar Injilit të asaj kohë. Ne, jo vetëm se ditëve të sotit, ma herët bota islame është balafaqu me lloj-lloj rrymash. Por ditët e sotit ne po balafaqohemi edhe me disa rryma të cilat mundohen që të bëjnë një përzierje mes islamit dhe krishterizmit. Ato janë dëshmitarët e Jehovës. Ata janë dëshmitarët e Jehovës. Kujt i ka ra rasti për shembull që të lexoj ndonjë libër prej dëshmorëve të Jehovës, dëshmitarëve të Jehovës, e sheh se kanë përdorur në librat e tyre edhe ajete kuranore. Thrasën edhe me ajete kuranore. Kështu që njeriu, nëse nuk është i njoftuar si që duhet, ai ka mundësi që edhe ta ngatroj punën e tij. Për fat të keq, ne muslimant në këto troje, ne shumë pak të përgatitur jemi kundër këtyre rrimave. Shumë pak jemi. Pse? Se ne shumë pak e njohëm islamin. Paramendoni, këta njërës gjdo dit po trokasin në për vendet tona, në për deret tona trokasin. Qua dhe thjesht duhet të kuptim, nder të dera yte vejnë, edhe i bje derës, edhe të jep literatur, po bire ndo një herë dhe kërkon, a ka mundësi që të ulen edhe të bisedojmë një kafe të apim me ti, të him brenda. Tash, një tentim pakës ma i ri, para dy jave, nuk kam më tepër, gati se 20 persona të përgatitur, kanë qenë të përgatitur, edhe me veshje bile, me veshje të veçant, si kur të prifteve me qenë, veshje e veçant, kanë shku në Universitetin e Shtulit, para dy jave. Edhe pas një bisede, pastaj kanë fillu, gjoja se ata interesohen për të regjistru atë. Edhe studentët i pyesën, mu thonë, qëfar kushte ka për regjistrim këtu, si mund të regjistrohen, a ketë qatë, do më thonë, 20 e kusur vetë persona. A ata në fakt kanë qenë qka? Kanë qenë misionar. Detyra e të cilve qka është? Detyra të cilve është që të angatrojnë muslimanve besimin e tyre. Këtë detyrë. Unë edhe një legjerat më herët e kemi përmendur se ka ndonë një farë statistike se bota krishtere, mendoj se nuk ka dertë nëse e përmendim edhe tash, 4 milion e gjysëm misionar ka të përgatitur. 4 milion e gjysëm misionar të përgatitur edhe i shpërndajnë anë këndë botës. Për shfarë arsye që t'i thrasën në fenë e tyre, po spaku, si që thot në për ato deklaratet e tyre, si që thonë ata, edhe kongreset kur i mbajnë, thonë fundit ne e dim se muslimant t'i largojmë krejt për islamit të tyre është shumë zorë. Shumë zorë është. Por spaku t'i lëmë pa fe. Si pa fe, të fillojnë të dyshojnë me islamin e tyre. Që kjo spaku? Të dyshojnë. Pse?
ajt i parashtron disa pyetje, ajo është i përgatitur për mashtrim, edhe ti normal, do thënë, i papërgatitur, edhe bien kursin e ti. E kthehen atë biseda atyre. Thot, pasi këtë të tregon personi i cili i ka pa, pasi që tha ishin bashk, kanë fillu të shpërndahen me studentët, edhe kanë shku dhe u kanë ble studentëve cigare. Cigare, në më thënë të qërasim, se ju neve në mirë pritni, edhe të qërasim. Edhe kështu që, kur dikush pahatesh që të apaguaj, kanë thënë, jo, ju jeni student, ju keni nevoj, ju duhet të argëtoheni, nuk ka dert, i kini falas to. Edhe pas të thot, filluan çdo njëri, do thënë, merë të kreditre student, 4-5 student, edhe uleshin dikun veç. Pra, kështu punohet kundër islamit. Ne të shofëm nga ana tjetër. Ne çka punojmë për islamit? Ne mos flasëm për atër që çka punojmë që dikë tjetër të futin në islam. Një gjë që ne nuk e bëjmë. Asë që e kemi bile ndërmend një gjëtë të tilë. A nëse e shiqëm, në parimet islame këtë e kemi borç. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është i dërguar e Allahut për të gjithë njerëzimin. Ne e kemi borç. Pra edhe ati tjetëri tja të rëgëm. Para mendoni, ata me organizimin e tyre të mirë fillt, janë në gjengje që 4 milion e kusur, e diku i thonë, jo njërës palidhje, njërës të përgatitur dhe të paguar. 4 milion e gjysëm. A ne, jo dikë tjetër, por ne bile japëm edhe shembul që edhe dikush tjetër të ketë antipati nda islamit. Me vepra tona, me sjellje tona, me mardhënje tona ndër me njëri tjetërin edhe kështu më ra. Prandaj, ne duhet t'i kuptojmë këto gjëra. Se bëma ki, ti do të balafaqohesh pastaj në shtëpinë tonë dhe si prind, me mendime të kundërta në thelb që bie me islamin, në kundërshtim me islamin që në thelb. Prandaj, se nuk është vonë, ne duhet të përgatitena, por bile edhe të tjerve të mundohen atë u atregojmë islamin. Edhe të tjerve. Gjë që për fatë të keshë, dhe më thonë, shumë pak një gjë të tjilë e bëjmë.